Për herë të parë në shkollën fillore Astrid Bytyçi ka nisur hulumtimi për statusin shëndetësor dhe zhvillimin lëvizor të fëmijëve. Përmes këtij hulumtimit që po organizohet nga Universiteti i Prishtinës, po analizohet gjendja reale fizike e fëmijëve që përfshin lëvizshmërinë dhe zhvillimin e fëmijëve kryesisht moshat e reja. Kjo është një projekt që është aprovuar nga Universiteti i Prishtinës që ka të bëjë me statusin shëndetësor dhe zhvillimin lëvizor të fëmijëve. Projekti parashef testimin e fëmijëve në 7 qendra të Kosovës. Fokusi kryesor i projektit është që të verifikohet gjendja lëvizore edhe të identifikohen talentet e arshëm, se pikrisht nga këta fëmijë i kemi edhe talentet e arshëm që do të mund të miren me sportet të ndryshme. Ajo çka është e kënaqshme në këtë hapsin, është ambienti jashtëzakonisht, është shifet, është palestra e re, por ne këtë projekt do të vazhdojmë së bashku me ekipin hulumtues, po i shihni që janë edhe studentët që janë përzgjedhur studentët më të mirë që kemi në fakultet të trajnuar për këtë punë. To janë teste standarde që për herë të parë realizohen në Kosovë, ndërkaq testet burimin e kanë kryesisht nga vendet skandinave, Suedi, Danimarkë, Norvegji e kështu me radhë. Sipas të gjeturave, vërehet se fëmijët bëjnë pak aktivitet fizik, për çka edhe pasojat vërehen. Obeziteti tashmë shumë i përhapur mbi 40%. Sipas profesorit Ilir Glareva, duhet investuar në mirëqenjen e fëmijëve pasi gjendja nuk është e mirë. Ne si stafi Fakultetit Edukimit Fizik dhe Sportit kemi marrë këtë projekt për sipër që financohet nga Universiteti i Prishtinës e që për qëllim ka hulumtimin e statusit të rritjes dhe zhvillimit të fëmijëve të moshës shkollore. Kësaj radhe jemi me grup moshat 1 deri 5, domethënë klasa e parë deri klasën e 5. Edhe qëllimi jon është për me qit në drit realitetin i cili në vërtet ekziston në Kosovë, sa i përket zhvillimit fëmijëve në aspektin fizik, si dhe në aspektin lëvizor. Ajo që jemi duke mundu me e qitë në shesh është pikrisht për faktin se fëmijët tonë bëjnë jetë sedentare. Fëmijët tonë kanë pak aktivitet edhe hapsirat për aktivitete i kanë shumë të pak ta në nivel Kosovë flasë. Ajo që ka po mundemi me vrejt deri tani në lidhje me punën që po e bëjmë, po e shumë që si rezultati e aktivitetit mangët fëmijët me aktivitetin më të vogël lodhen, me aktivitetin më të vogël nuk kanë mundësi me i bo levizjet e zakonshme ditore, sepse po duket që janë rezultati jetës sedentare që po e bëjnë për çdo ditë në përshpijat e tyre, standarde jetës kanë ndryshu, dinamika shumë e vogël, edhe rezultati saj sot kemi fëmijët e cilët nuk kanë aktivitet. Qëllimi i projektit është i ndërlidhur me faktin që fëmijët kanë nevojë për mirëqenje, fëmijët kanë nevojë për aktivitet fizik, sepse aktiviteti fizik është edhe jetë. E vërteta është që nëpër shkollat tona aktiviteti fizik zhvillohet me 2 orë edukat fizike nëpër klasa, mirë, po fatkeqësisht për shkak të sistemit që e kemi në klasat e ciklit ul shkollor, domethënë arsimin fillor, fëmijët bëjnë aktivitet fizik me edukatën fizike me mësuese të cilët nuk janë të kualifikuar për mbajtjen e orës të edukatës fizike. Pretendimi jonë është që fëmijët do të më pas më shumë aktivitet, për arsye se aktiviteti është ai që i mban gjallë. Sot kemi fëmijë që neve në hulumtimet paraprake na kanë dalë me mbi peshë në përqindje shumë të madhe. Për shembull, mundem me fol për klasë të 6-ta, sidomos të vajzat, është e vërtetë asnjëherë që mbi pesha dhe obeziteti janë në shkallën deri mbi 40%, 46%, që është shumë shqetësuese edhe për shoqërinë tonë. Thirrja jonë që vjen mas hulumtimit që e bëjmë është pikrisht është ndërlidhur me faktin se s'kemi nevojë shumë investu në beton, në asfalt dhe në gjëra të tjera derisa fëmijët kemi shumë keq, duhet me investu te ta, duhet me ju kriju para kushte me bë aktivitet, qoftë në shkollë, qoftë në lagje, qoftë aty ku jetojnë. Drejtoresha e shkollës ka theksuar nevojën për të shtuar edhe më shumë aktiviteti fizik nxënësve, për të cilat thotë se ndikon edhe ora mësimore. Për neve si shkollë ka qenë nderë që të mirë presim profesorët dhe studentat e masterit që të bëjnë këtë hulumtim. Unë mendoj që është shumë e nevojshme të bëhet një hulumtim i tillë, sepse ne e dimë që fëmijët kanë nevojë për një zhvillim më të mirë fizik, andaj me orët e edukatës fizike, besoj që kjo sa do pak arrije, që ne jemi falendërues edhe ndaj mësuesve që munduan që t'i mbajnë orët ashtu siç duhet. Tani më edhe në këtë sallë që e kemi, që është hap, po besoj që do të rritet aktiviteti i nxënësve.
po gjithashtu edhe mësimi do të bëhet edhe përmes lojës. Se përdorimi teknologjisë në mas të madhe po ndalë fëmijët që të bëjnë sport, e pohojnë edhe vetë ata. Nxënësit e kësaj shkolle që për herë të parë po analizohen për lëvizjet e tyre, tregojnë se ky lloj hulumtimi do të ndikojë në vetëdijen e tyre për të kuptuar sakt rëndësinë e sportit. Unë nina shumë i lumtur se është për herë të parë edhe është fakulteti i kulturës fizike, të cilat për nabotin të lëvizjet, dhe onë jam njëra i lumëtor, se po e ndi vetën, jo që po e ndi vetën, po pesho vetën se ku jam, dhe sa qëfar sporti më përstatët. Ne pranoj që është ma mirë me nejtë me bu sport dhe më mirë ma shumë aktivitete, se sa me nejtë telefon ose në përrjetet sociale, sepse ma mirë është ma din me fërcu pjesë muskët ose najsen tjetër, se sa të nkonë mi dëmë të syte dhe me nejtë në përrjetet sociale. Ma mirë për nxënësat, për fëmijët e sotit, për ma shumë e bë aktivitete se me nejtë telefonat. Përveç në Ferizaj, ky hulumtim u bë edhe në komunat të tjera të Kosovës.